Kur flet Dibra, flet historia, luftrat shekullore për liri e pavarësi. Kur flet Dibra, është mençuria, alegoria, tradita. Slatina si pjesë integrale e saj përfaqëson ndënjësisht virtytet më të mira njerëzore. Trashëgimia e pasur materiale shpirtërore nderon jo vetëm Dibrën, por gjithë veriun e Shqipërisë. Mirë se erdhët e mirë se vini të gjithë, Slatinas, Dibran e nga dojini. Kemi hap zemrën e madhe, kemi shtru sofrën bujare. Ky ishte leitmotivi i festës Mirë se erdhën Slatin për 25 vite me radhë. Në kalendarin e festave përjetohet si më e dashura, e mirë pritura nga të gjithë. Një brez lindi me jehonën e saj, një brez u rrit e një tjetër po burrohet. Ideuar, realizuar, organizuar nga Esa Tysa, një Slatinas i thjesht, por me zemër të madhe, duke përjetësuar kështu një rit festiv popullor në zonën e tij. Përvjetori ishte konceptuar të zgjasë 2 ditë, me një program të larmishëm veprimtarish, historike, kulturore, turistike, sportive. Tek lapidari u mblodhën 10 makina të mëdha, artist dhe individ pasionant të eksplorimit natyror. Karvani i makinave me flamuj që valviteshin u nis nga Slatina, jo për të pushtuar tokë, por një mal gjigant me bukuri të rrallë, me tinguj e melodi e motive vallesh, në kufit e tokës ati lartë mbi re. Sa hi e rënd, aq edhe joshës, që bën natyrën të këndoj e zanat të kërsejnë. Nuk ishte parë ndonjëherë një numër kaq i madh automjetësh duke gjarpruar si ortek për të zbuluar mrekullinë e natyrës, korabin. Ndalesa e parë ishte paradhoma për të rregulluar frymëmarrjen, para se të trokisnim në parajsen e bukurisë natyrore. Si mbreti maleve, me kuror bore e zemër shkëmbi, qëndron stoik për të pritur vizitor të rrallë. Liçeni i qetë, si qendra i gjithësisë, me gjuhën e valve nga larg nafton. Mirë se erdhët në korab. Vargu i njerëzve formon syrin kurreshtar që dëshiron të memorizojë gjithë hapësirën ku në zemër qëndron liçeni plot hieshi. Ndihet i përgdhelur, i vlerësuar, kur shikon që mbi 100 artistë me kostume popullore qëndrojnë në breg të tij për të nisur këngën, që jehon në gjithë hapësirën korabiane. Rrëthi të veshura me kostume popullore, si shtojzovalle që bëjnë natyrën të shikoj me kurreshtje. Atmosferë e vezullim hynor, korabi ndjehet i vlerësuar,
kur pushtohet nga motivi e zërët e këngëtarëve me këngën për Slatinën. Imazhimi i saj në gjirin e tij, zëri e teksti, vargjet për Slatinën marrin jetë, dritë e aromë bjeshke. Verimi baktive me stanet, bagjot natyrale, si dikur, me prodhimin e bulmetit bio, janë dhurat e klimës e kushte që të afron korabi. Njeriu e harron doktorin, harron ilaqet, ajri e freskia, gjelbrimi janë kuruesi e burimi më i mirë i një jete të këndshme. Pas një dreke në sofrën e madhe të natyrës, kthehemi përsëri në fshat. Pas brit akoma në fshat, dëgjohet gaullja e tingujt e vallës, të miksuara me thirrjet mirë se erdhët në kullën e qollakëve. Mirë se erdhët në kullën tonë. Në konakun e traditës, kuvendit, mikpritjes e bujarisë, atmosfera ishte mbreslanse. Harruam lodhen dhe u bashkuam me ta për të marrë energji, pse jo dhe frymëzim. Takimi vllazëror, shtrëngim duarësh. Mirë se erdhët, urdhroni. Urdhroni brenda. Dyert e gurta të kullës u hapen si gjithmonë për miqt. Shtëpia është e mikut dhe e Zotit. Në odat, burrat dhe gratë u bashkuan përsëri për t'i dhënë zë ngjarjes së madhe të zonës që ka mbledhur rreth saj mallin e dashurinë e banorëve për vendin e tyre, por edhe për të kujtuar Riza Qollakun. Familja Riza Qollaku gëzon respekt nga të gjithë për historinë, për kontributin e shumë drejtime për Slatinën. Sot është kthyer në një pikë referimi për traditën e të gjithë kulturën jetë gjatë të Slatinës. Rizaj thirret ushtar në vitet 1950 në Korçë dhe është pjesëmarrës në provokacionet e di gushtit të asaj periudhe që pak e kanë dëgjuar dhe e njohin. Nga Korça ki kthehet me di evenimente të veçanta. Njëri shumë fatal që e shoqëroi gjithë jetën deri në fund. Dhe e kreuat obishën. Nërsa evenimenti i dytë ka qenë për rolin e këtij që ne imi mbledhur sot. Me të kthy në zbatim të asaj që kështë parë, sepse ishte largpamës dhe me intuit, e ngrefi sharën të kompletuar dhe filloi përpunimin e lëndës drurit. Dhe ky njihet si fillërojtësi i këtij zanati në këtë zonë. Jo vetëm përpunimin e drurit, por e ka punuar edhe murin. Zanati nuk e majte monopol, por kush ishte vullnet e mundësi, e ndihmonte që të bëjë edhe ai zanat. I njohur për korrektësi dhe për punë cilësore. Ka pas shenjat veçanta njerëzore. Kjo është i pari që e solli zanatin edhe pastaj e morën dhe të tjerët.
i pari fillrojtësi i përpëndimi drurit në këtë zë. Oda mbushet si dikur, kafja piqet në mënyrë tradicionale. Serviret sipas zakonit. Me bestikëri e kujdes, janë ruajtur mjetet e vjetra të punës, shërbimit, sende e pajisje me vlerë. Nënat, me krenari, nisin të shpalosin si dikur teshat, stolit e reliket e dikurshme. Ato ndihen mirë, pse jo ndihen dhe krenare. U lumshin kanë gjithë dhe kush ka marrë pjesë në këtë punën e në këtë munin e Sathisës, që po bën mund të math gjithmonë e jetë që 25 vjetë. I uroj shnet e të mëra e Sathisës në fëmijë, e në vllazni, e në gjithë të mëra si ka bën. I gëzuam e i lumë tërkohë që na mlidhen e shofëm njëri tjetrin, shofëm fejsin, shofëm gjakin, talukatin kanë herë në vit. Është një merit e madhe. Se katon i Slatinës, ka kon një katon me trandita, ka kon një katon me njerëz me shkollë, ka kon një katon me nuk e di se si të thonë. Me zakone të forta, me zakone të mëra. Zoti është përbleft e Sathisës, se këtë që e ka bo, ajtë brez mas brezi nuk e ka bo kush. Këtë jonë në Amerikë, po këtë meritën e këti se bon kush. Ase mëj, asë në mlet, ase keq, që ki i kam led njërzit këtë, i ka bo top. E Sati i ka qef me një fjalë të rikujtoj kohën e mëparshme dhe i kam led gjithë njerëzit që edhe një herë në atë kohë kur kanë qenë plakat e vjetra me një fjalë edhe ne, edhe unë e vjetër jam, që nuk jam shumë, po i kam arrit me një fjalë këto gjona. Dhe këto plashkat, gjithmonë kështu plashka që bëshin atëhere. Nuk bëshin si sot. Janë disa gjona karakteristike, për t'i pa prej largë. Në memorje kanë akoma të freskët kujtimet dhe historitë e tyre për martesën, festat e dasmat, duke mbajtur gjallë kulturën e trashëgiminë aq të pasur e të vlefshme për brezat që do vinë. Këto është një gjemadan, po i asaj kohë, që këto janë kostum burash. Ndërsa, kjo është poshterk, i thomi ne kësaj, si punë për parë, si e sotshme, po atëhere poshterk që veshi me dimiq. Dhe kjo poshterka, ta dishtë, është një kujtim i veçantë i kësaj poshterke, se nëna e Satit, kur shkojtë ndasëm, vita e mirë tek motra e vetë, dhe shkojtë ndasëm se nuk kishte atëhere. Ishi fukara dhe vete e mirë të këtë. Bashkë me këtë trikon, i kanë vesh me radhë 2 motrat, i kanë vesh trikon, edhe këtë kush këshin dasëm shto veshi. Donë se jo e ligjëruar me firmë, kjo shtëpi është një muze, i cili nderon jo vetëm Slatinën, por Dibrën mbar. Të ruash, të kultivosh, të promovosh të shkuarën, në gjithë dimensionin e saj është respekt për të shkuarën, për të ndërtuar të ardhmen. Megjithëse po i afrohet 90-ve, me një diferencë moshe nga unë, ecën më shpejt. Pas forco, i kthjellit, dëgjim me shikim për ta patur zili. Fisniku i Slatinës. Kështu e thrasin të gjithë ata që e njohin, Sejd Zhengën. Fjalë ëmbël, i thjesht, pavese, ndonë se prej vitesh i larguar nga fshati, asnjëherë dhe për asnjë moment nuk e ka harruar. Slatina për mua është vendlindja gjithnjë e kujdo është e dashur, patjetër. Është e dashur sepse aty ke kujtimet e fëmijërisë, që janë të pa zëvendësueshme, nuk zëvendësohen asnjëherë në botë.
Aty rritesh, aty fillon me rjet, aty fillon shkollën, fillon arsimi, fillon rritesh, fillon mëson. Slatini edhe në pozicionin që ka, në zonë ka më të bukur se sa zonët tjera, fshatat tjera. Është me vërtet një pozicion shumë bukur. Është në sa kodrinat vogla, lagjet janë të tilla, të sistemuara mirë. Njerëzit janë shumë të mirë, kanë qenë dhe janë arsimdashës. Është një fshat që nuk ka pas asnjëherë probleme me, si thosh, me njëri tjetrin. Gjithmonë janë mirë kuptu. Megjithë që uji për vaditje për fshatin ka pas shumë goxha pak, kishte një rezervuar që mblidhim ujit natën dhe në mëngjes jepej me radhë për gjithë fshatin, asnjëherë nuk ka pas probleme, asnjëherë nuk janë zënë, asnjëherë nuk kanë pas grindë ndërmjet njëri tjetrit. Naim Plaku ishte me vërtet një djalë i ditur, një djalë që ka votuar edhe libra, ka shkruar edhe për fshatin. Ishte një djalë me vërtet për ta pas zili, ishte edhe i dashur si njeri, ishte gjithë të mirat që mund të ketë një njeri. Veçanti desha të uroj Esat Hysen që Allah ja bëv Zoti, jetë mirë bashkë me fëmijët, jetë shëndet dhe të jetë gjithmonë mbarë. Ai nuk ka lek shumë, po punon, fiton dhe jep edhe njerëzve tjerë të mblidhen, nuk është puna për të nderon, po mjafton të mblidhen, të shohin njëri tjetrin, takohen, bisedojnë, por të shmallin njerëzit me njëri tjetrin është diçka shumë e madhe, kjo vetëm takimi që është këto raste është e veçantë. Dua të përmend në këtë prizëm edhe shkallën e lartë të arsimimit të fshatit Slatin, i cili në krahasuar me zonat e tjera të Dibrës është pothuajse në vendin kryesor. Dita e dytë e festës ishte një spektakël gjithëpërfshirës. Lojra popullore, gara sportive, ekspozit, panair dhe në përmbyllje një spektakël e një koncert artistik me artistë të zonës, të Tiranës, të ftuar special këngëtar nga të gjitha trevat shqiptare. Banorët u zgjuan më herët se ditët e tjera, kafe në mëngjesit, e pinë të shoqëruar me tingujt e meloditë e bukura dibrane. Fëmijët ishin të parët që morën nën kontroll sheshin natyror, ku me lehtësi mund shikojë gjysmën e Dibrës e Mëgjërë. Pa humbur kohë, fillojnë vallen, këngën, të veshur me kostumet e zonës, mezi e kanë pritur këtë ditë, që u adhuron Esati, i cili është nostalgjik kur ishte në moshën e tyre, ku fylli e shoqëronte kudo. Poezitë e tyre të befasonin me vargje të ndjera e plot pathos për vendlinjen, emigrantët, mallin e sakrificat e tyre. Sfidonin edhe poet me emër. Dimni me të bom punon marja të larta, dhe zjarin në zhak, rozemat të zjarta, nga kullat e gjashat e të fusha e pler, historia dhe natyra, bashkë një të vërtet. Rikpritja e famshme në zho shtëpi gjendet, zho të tari huaj, pjesë e familjes gjendet. Nëse do ishte gjallë Naim Plaku, ose si që thërasi Naimi i Vargut Shqip, do të thoshte, ju lumd, një duartrokitje është pak për talentin tuaj. Vazhdoni kështu, si që keni nisur. Gjurmët e mia janë në balkë, e loti i nënës nuk është tharë, gjithë shka që lash më ndjek nga pas, si një premtim që më mban gjallë. Aleksandr Leka, Po sa shumë të shkon të ky kostum, të pëlqen?
Po, më normal, pëlqen. Shumë i bukur. Çfarë klasë jeti? Unë vit parë. Kam mbaruar. Tani ti kërcen apo këndon? Kërcem. Çfarë klasë jeti? 4. Katërtën? Po, të kostumet shumë të bukura. Po. Ju kërceni me shkollën? Po. Të pëlqen këto vallet popullore? Po, më pëlqen shumë. Cila vallet pëlqen më shumë? Valle Kuksit. Kuksit, a? Po. Si shkon me mësimet ti? Mirë. Edhe del kohë dhe të merresh me aktivitete shkollore, Po. Po çfarë valli do kërcesh sot? Unë do këndoj. Slatina si gjithmonë ka qenë, është dhe do të jetë një fshat i bekuar, nga ky fshat kanë dalë mjaft intelektual, kanë marrë botën me inxhinier, doktor, oficer në kohën e më përpara, dhe fshati ynë dallohet për zgjuarsinë, për inteligjencën, për pastërtinë dhe për gjithçka që ka në Dibër. Me këtë fshat të mrekullueshëm, me këtë peizazh të mrekullueshëm, krenohemi dhe me këto njerëz kaq të mirë dhe kaq bujar. Ne si asambli jemi shumë të lumtur që marrim pjesë në këtë fest që 25 vite. Gjithashtu doja të falenderoja edhe sponsorin e kësaj feste të mrekullueshme, zotin Esat Hysa. E falenderojmë pa mas dhe ne si ansambël gjithashtu e falenderojmë. Jam Sabina Kada, nxënëse e shkollës Ajet Ndreu Slov. Për vitesh kam marrë pjesë në këtë fest. Në fakt kam qenë jo vetëm recituese poezive të ndryshme, kam shkruar poezi si edhe kam interpretuar poezi të shkruara nga mësuese Gjesmia Kraj. Është një fest në radhë të parë organizuar shumë bukur. Mitrungun e djegur si një zog, si një humbur pa fole, këngën se nis veç sheh për tokë. Atë që lash s'mund ma kthej. Gjithçka që dua është diku larg, në një cep mali, në shtrat lumi, në një legjend të thënë në prag, në sytë e një nëne që s'lëviz nga gjumi. Eja më sill aromën e fisit, kur shirat binin mbi adhi, e me zë fryma në mes të vargut, kur dua të kthehem, por s'mund të vi. Një grushdhej tokës time, më rri në zemër si amanet, e në çdo ëndër që më shfaqet, më zgjon një zë që më thot, eja vet. Në këtë përvjetor si rrallë ndonjëherë, stafi organizator, drejtuesi artistik Baftiar Qerpja, kishin ftuar zërët më të mirë të këngës popullore. Liri Rasha, Vera Laçi, Saje Poleshi, Hysa, zërët brillant nga Kosova, Mahmud Ferati, Shaqir Cervatiku, Resmije Krasniqi e Flora Gashi. Ansamble nga Tirana e instrumentistë të shquar. Fjala mirëseret është me shumë kuptime, është megjithmonë për të përshëndetur, për të përgëzuar një përvjetor i 25 që në Shqipëri, po them, si të rralla kanë qenë,
dhe një festë të tillë e Slatinës me 25 vjetorin që bën sot është një rast shumë unikal në gjithë Shqipërinë, pavarësisht se tani po bëhen aktivitetet kësaj natyre, po kjo është nga të parat që kanë ndodhur në Shqipëri. Unë kam pas fatin që t'jem si drejtuesi i vrimtarisë artistike të këtij eventi shumë të rëndësishëm dhe vazhdimisht këtu të gjithë këngëtarët, solistët, të gjithë vallëtarët, të gjithë instrumentistët kanë gjetur një kënaqësi shumë të madhe sepse si rast i veçantë Slatina ato i ka zbukuruar dhe ka treguar se është një vend me krahina, nga krahina e një vendi shumë të rëndësishëm për kulturën, e një vendi shumë të rëndësishëm për traditën, e një vendi shumë të rëndësishëm për historinë. Në podiumin qendror, me një skenografi të mirëmenduar, ishte dhoma e kuruar me element tradicional, ku skena me kostumet krijonte një mozaik popullor, duke transmetuar mesazhin për ruajtjen e kultivimin e traditës. Prezantimi plot fantazi, me nurm, sharm e mjeshtri i fjalës shqipe Silvana Braçe, bashkëkollëtare e festës në vite, i dha ritëm e gjallëri i koncertit dhe vetë kësaj dite të shënuar. Përshëndetje të gjithë pjesëmarrës në festën e Slatinës. Mirë se keni ardhur. Këtë festë që kam kënaqësinë ta prezantoj edhe vetë dhe plot solemnitet të them se kjo festë është në jubileun e vet, në vitin e 25 të zhvillimit të saj, të kësaj atmosfere që vit pas viti zhvillohet këtu në Slatinën e bukur, në Slatinën e artë. Repertori ishte me një diagram e gjenit të larmishme. Rërat popullore, sportive, janë një tradit dhe nuk mund të mungojnë edhe në këtë përvjetor, duke mbajtur gjallë emocionin njerëzor e shpirtin luftarak. Forca e burrave në dy grupe u mat nga litari në mesin e tyre. Tërheqja e litarit ishte një lojë e vjetër force që në festën e Slatinës solli shumë hare tek protagonistët dhe të pranishmit. Kaladi Branqe ishte loja tjetër që solli emocion dhe humor. Një lojë ku me kundërshtarin mbi kurriz do të gjesh përgjigjen e saktë të pyetjes që bëndet. Nëse gjendet përgjigja, ndryshojnë rolet. Volejbolli. Edhe kësaj radhe mblodhi rreth vetes shumë dashamirës. Topi që kalon të rrjetën sa nga njëra anë tek tjetra, u përshëndeste me qiellin e bukur që ishte spektatori veçantë në natyrën piktoreske. Gara me kuaj është tradicionale e zonës. Kalorësit mbi kuaj dukeshin si në kohët e lashta. Mungonte shpata dhe muroja për të na dërguar një kohë tjetër. Kjo garë dërgoi secilin prej nesh në historinë e paraardhësve, tek udhëheqësin legjendar Skënderbeu. Forca e krave ngjallte emocion jo vetëm tek lojtarët, por edhe njerëzit e shumt që mezi e prisin fituesin. Nuk mund të mungonte edhe sporti popullor futbolli. Të gjithë pas topit në fushën e pafundme, mbi barin natyral, portët e improvizuara u bën shënjestër e skuadrave. Më interesër që mi pritur gjithmonë panajeri me prodhime tradicionale, veshjeve popullore, kulturave bujqësore. Kryetari i bashkisë është i mirëpritur gjithmonë në Slatinë. Jo vetëm për detyrën që mbarët, por edhe për fjalën e dhënë, për premtimet. Ai i ka mbajtur dhe do t'i mbaj, thot. Unë për Slatinën do bëj çdo gjë që mundem
jo vetëm si kryetar, por edhe si njeri. Urime grupit organizator të kësaj feste. Urime Esat Hysa, nderi i Bashkisë Dibër, për gjithë këtë kontribut që jep për festën në këtë zonë dhe gjithë kontributin që jep në Dibër dhe atje ku punon e ku jeton. Në fakt, nuk ka më mirë se kjo fest ku mlidhemi gjithë nga Slatina, Slova, Dibra, nga Shqipëria dhe nga diaspora dhe festojmë gjithë duke i rritur vlerat kësaj zone dhe duke promovuar turizmin në gjithë Dibrën në përgjithësi. Përshëndeten të ftuar të tjerë, të cilët ishin pjesëmarrës në këtë aktivitet të mrekullueshëm që do të mbahet gjallë në memorin e çdo slatinasi, por jo vetëm për një kohë të gjatë. Ai nuk është biznesmen, vëllezër. Ai është i punëtor i thjesht. Ai është i dashamirës. Ai në shtëpinë e tij ka veglat popullore, ka fyllin. Edhe merr këto melodi për Slatinën. Prandaj ju lutem, një duar trokitje për Esat Hysën. Mënyra organizimit që është shumë e mirë. Njerëzit që u caktuan qenë organizator shumë mirë. Kontribuan të gjithë dhe duke kontribu arritin një rezultat shumë i mirë. Arritin një kënaqësi sa që sot po i përcjellim njerëzit kretë të gëzuar dhe kretë me kënaqësi dhe kretë të gjithë urime për banorët e fshatit, për kontribuesit dhe kryesori edhe për Esatin. Tani kjo ka marrë për masa, jo për zonën, ujë, që janë 10 fshatra, po ka marrë për masa edhe në Dibër, për edhe jashtë Dibrës, edhe vjen nga Tirana, vjen nga... Jo me kryesori janë që nuk presin ftesa mo për këtu. Të gjithë ato që kanë mundësi, kur e marrin vesh datën, ato vjen edhe të paftu. Dhe duke e ditë, se edhe dasmën gjithmonë ne kemi pas quhi me ra, se vishin edhe të paftu. Nuk ka shesh, nuk ka mal, nuk ka fush, nuk ka sken, nuk ka podium, që nuk e kënduar në Dibër, edhe gjithë Shqipërinë, po sidomos në Dibër. Sot, si u ndjeve? Sot ndjeva një kënaqësi të madhe pasi sjell në kujtesën time të kaluarën, do me thënë kur unë shetisja në përgjithë fshatrat e Dibrës me çantë në shpinë për të dhënë koncerte në pikat ndryshme, sidomos në pikat kufitare ku ne do të shkonim në kamp deri atje. Festa e Slatinës vjen çdo vit më bukur duke u pasuru me këngëtar të ri, me prurje të reja, vin emigrant, vin nga fshatrat për rreth, plus edhe këtu të fshatit Slatin që janë të përhershëm. Në këtë përvjetore Slatinës i uroj të festoj edhe shumë përvjetore të tilla, e me njerëz të gëzuar e të lumtur, e inshallah vjen një kohë që gjithë ata që kanë ikë në emigrim t'i kemi mes nesh. Bashkë me Esatin. Bashkë me Esatin. Fundi i spektaklit vezullues ishte kënga e Slatinës e realizuar me dashuri e emocion
nga zërat më brillant të këngës popullore shqiptare. Mahmud Ferati, Shaqit Servadiku, Resmie Krasniqi e Flora Gashi, dhe në kujdesin e veçantë të Sathysës. Slatina më la një përshtypje jashtëzakonisht të madhe, duke më treguar çdo herë unë Esatin jam njoftu, kam qenë darsëm të zotëri Esatit, cilin e përshëndesim nga Slatina e tij e bukur. Ai më ka tregu për Slatinën kush është, çka është. Syri jem këto ditë çka po, jam i mahnitshëm me këto zbukurit që i ka natyra në vendlindjen e zotëri Esatit, është e mahnitshme. Kam përshtypje të mëdha, si nga pritja, si nga organizimi i kësaj feste të madhe që e ka përgatit shokët e tij, fshatarët e tij, organizatorët, gjithashtu edhe ai që ka dhënë kontributin nga SBA-ja, e përshëndes nga zemra dhe ju uroj shëndet e gjithmonë vetëm gëzime e të mira. Konga është një kongë shumë e mirë, një kongë që shumë shpresoj që kemi prek, do me thonë, një trev shumë të mrekullueshme të vendit tonë shqiptar. Unë me të vërtet u kënaqa. Edhe e kemi këndu me shpirt, me zemër, edhe me të vërtet u niva, edhe ma herët thash që u niva shumë e privilegjuar që jam në mesin e gjithë të vëllezërve shqiptar. Edhe faleminderit për ftesën edhe për gjitha. Gjithmonë ka pëlqyer Melosi Dibran, e ka një ambëlsi, e ka një shpirt të veçantë të këngës Dibrane, dhe kam bën një potpuri, kam bën këngën për Dibrën, për Dibra e Trimnis që e këndova pak më herët, është bën me iniciativë të Esatit. Çdo punë e mirë nuk bëhet pa vështirësi. Me rëndësi rezultatit jetë i mirë, jemi mundu që në këtë këngë këtë pjesë nga tradita, kultura, trimnia, burnia, mikpritja Dibrane. Gjithçka e bukur. Me të kënaqë syri, me shiqu këtë bukurit rallë natyrore, sigurisht edhe këta njerëz të afër dhe dashur për artistas. Unë e dua Amerikën. Ishte ëndra ime. Amerika i dha kuptim jetës, lirisë. Do sakrifikoja çdo gjë për Amerikën. Por Shqipërinë, Dibrën, Slatimin tim të dashur, e kam gjithmonë në zemër, në shpirtin tim. Ato që kam bërë dhe do të bëj për Slatinën janë amanet i gjaku tim, por kur lëvdata, si thot Nën Tereza, atë që bën dora e majt, mos ta di e djathta. A ishte i ri me ëndra, por e kuptoj shpejt, dhe me guxim e vendosmëri, jo vetëm që u distancua nga regjimi dogmatik e stalinist, por duke sfiduar pasojat që mund të ishin pse jo dhe fatale, ka përceu kufirin. E dinte fare mirë se survejohej nga sigurimi i shtetit. Arrite të thynte klonin e egër, duke thyer edhe murin e pathyeshmërisë së kufirit. E Sathysa, që në vogli evidentoi për zhdirvjellësi, jo konformist, i respektueshëm, kërkestar për të bukurën e kurajon, ndiqte modën me temperament, me miq e me shok që e vlerësonin, e donin shumë. Ai kishte shumë ide për të ardhmen, ndaj vendosmëria e tij u kthye në realitet. Shkoi drejt ëndrës, drejt lirisë, drejt Amerikës. Përshëndetje të përzemërta e vllazërore nga unë, Sathisa, biri Slatinës, Dibrës, trime që gjendëm fizikisht në Amerikën e largët, por me shpirt, me zemër e me ëndra jam gjithmonë në mendjen time. Në mërgim jetoj me kujtimet për vëllezërit, motrat me të cilët u rrita dhe kaluam feminin e rinin. Në ato fusha e bjeshkët që janë mrekulli natyrore që na i fali Zoti. Me rastin e 25 vjetorit të festës së Slatinës, për të cilën fest punoj, mendoj, ndroj, tanë vitin që të sjell aty ku bashkohen e gëzohen Slatinësit e Dibranet, këtë vit së bashku me miqt e mi, këngëtarët Mahmud Ferati, Shaqir Servadiku, Flora Gashi, Resmie Krasniqi, ju keni sjell një këngë me videoklip për Slatinën me vargjet e mjeshtrit të madh
të vargut Shqip Naim Plakut, birit Slatinës. Gjithmonë zemra ime do të jetë me ju e do të rra për ju, kudo që të jem e deri në frimin e fundit të jetës, do mbetëm Esati i Slatinës Dibrës. Këtë dashni për Dibrën e Shqiptarin e kultivoj edhe të familje jeme të fëmijët e mi. Kjo është djali im Robert Hisa, apo mbaroj Universitetin e lartë mjekësor, edhe djali im Berti është patriot, atletar, me shpirt, me zemër, vendlindje në Shqipëri. Përshëndetje të gjithë vëllezërve dhe motërve të Slatinës, e Dibrës dhe Shqiptarisë kudo që jeni. Shumë respekt për ju të gjithë edhe jam krenar që jam shqiptar. Festa vazhdoi deri në perëndim të diellit, bashkë me treken bujare të shtruar nga organizatorët, me prodhimit bio të fshatit, bashkë me urimin e shpirtit nga artistët e banorët. Faleminderit Esat për kënaqësinë që na dhurove gjatë këtyre 2 ditëve të rralla për zonën e më gjerë për Dibrën, pse jo vetëm edhe për të tjerët. Pra ishte një maraton këngësh e vallësh, skena dhe podiumi natyror, atmosfera, morën ndjesi që vetëm kënga e vallja e bukur popullorët i afron. Të gjithë për pak kohë, me ose pa kostum, u kthye në valltar, në sportist, në këngëtar e në moderator. Vendi dashun plot kujtime, moj Slatin vendi lindja ime. 1.000.000 lulej ken lendina, ma e bukra je Slatina. Je si lulja e pranë verës, trandofilin e gjoks të Dibrës. Ku he valen zogë Shqipes, ku frin fladi Hasaricës. Bura triman dje mazgona, vajzat bukra lu sezona, dorë për dorë vlazen e motra. Tuk zaf zemre, tu mbusht votra. Gur Florini, këtu janë varët, këtu kem qaku